Nicol Desi mbetet sekretari përgjithshëm i Partisë Demokristiane. Në një vendim të disa ditëve më parë, kryetari Bushati, pasi ka mbledhur kryetarët e rrethëve, ka vendosur që deri në kongresin e partisë, partin ta drejtojë Sokol Froku. Duke mos pranuar këtë vendim, sekretari përgjithshëm i kësaj partie, Nicol Desi, ka zhvilluar një konferencë për shtyp. Në këtë konferencë ai ka qytur një shkelje të statutit e emërimin e drejtuesit të ri. Më pas Lesi ka akuzuar ish kryetarin Bushati për vjedhje fondesh. Do t'i propozoj pra Këshillit Kombëtar që të marrë vendim që t'i kërkoj si vendim politik, pastaj institucioni presidenti është institucioni pavarur, që të dekretoj emërimin e tij ambasador, pasi sot do të opozitojnë në prokurorinë e Tiranës, pa di për vjedhjen e fondeve të partisë nga ana e tij. Ndërsa Bushati është kundërpërgjigjur me një deklaratë ku i ka cilësuar këto akuza si shpifje. Ndërsa pyetje se kush do jenë marrëdhëniet e deputetit Lesi me partinë e tij në rast se ai nuk zgjidhet kryetari i kësaj partie, ai ju përgjigj. Dhe në qoftë se un nuk zgjidhem kryetari i kësaj partie, gjë që akoma s'e kam vendosur do kandidoj apo jo, nëse do vendos për të kandiduar dhe nëse do të humbas, ngelem deputet i PDK-s dhe sekretari i përgjithshëm.